Më 21 maj, ushtria e Kosovës zhvilloi ceremoninë në sheshin kryesor të Prishtinës me trupat ushtarak të cilat merrnin pjesë në stërvitjen Defender 2023 të NATO-s. Por pas 10 ditësh, pjesëmarrja e trupave ushtarake të Kosovës në stërvitjen ushtarake së bashku me vendet e rajonit u anulua dhe shkak për këtë janë ngjarjet e fundit të ndodhur në veri të Kosovës. Vendimin e bëri publik ambasadori amerikan në Kosovë, Jeffrey Hovenier, gjatë një konference me gazetarët në Prishtinë. Treguesi i pari kësaj ishte vendimi që u mor nga komandanti amerikan për Evropën për të anuluar pjesëmarrjen e Kosovës në Defender Europe 2023, gjë që ndodhi gjatë NATO-s. Për Kosovën, ato stërvitje kanë marrë fund. Ai tha se ky nuk është hapi vetëm në këtë drejtim. Ne po shqyrtojmë se çfarë do të jenë veprimet tona të tjera. Më duhet të them se në këtë moment SBA-ja nuk ka entuziazëm për të reaguar ndaj disa prej interesave të Kosovës, siç është angazhimi me vendet mosnjohjese apo puna aktive për të avancuar Kosovën në rrugën euroatlantike. Ndjejmë shumë keqardhje që situata ka ardhur deri këtu. Mirë, po duhet të jemi sinqert. Kjo është situata. Hovenier u shpreh se kryeministri Albin Kurti nuk ishte koordinuar me SBA-n për veprimet për të dërguar tre krerët shqiptar në zyrat e komunave veriore me shumicë serbe në Zveçan, Leposavić dhe Zubin Potok, çka solli dhe përplasjet e dhunshme të hënën e 29 majit. E pak pas këtij njoftimi, përmes një video mesazhi të publikuar në rrjetet sociale, kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka shprehur qëndrimin por pa përmendur këtë sanksione të ambasadorit amerikan. Kurti shprehet i prerë se kryetarët e rinj të komunave në veri të Kosovës e kanë për krahen e plot të ti dhe qeverisë që ai drejton. Kryetarët e zgjedhur nga zgjedhjet e 23 prillit përkundër daljes së ulët në zgjedhje për shkak të bojkotit të diktuar dhe detyruar mbi serbët e Kosovës, megjithatë janë të vetmit që kanë çfarëdo legitimiteti të jenë në ndërtesat komunave dhe në shërbim të qytetarëve. Prandaj ata kanë mbështetjen tonë të plotë, të pakushtëzuar dhe të pandërprerë. Demokracia nuk mund të suspendohet e as të mbahet peng. Ushtrimi i saj është garanti paqes dhe sigurisë, asesi kërcënim apo rrezikim. Republika e Kosovës është vendi më demokratik në Ballkanin Perëndimor. Me institucione qeverisëse dhe të sigurisë, të cilat trajnimet profesionale dhe orientimin vlerësor e kanë nga dhe ka shoqëritë perëndimore.